Raportuesi për Ballkanin Perëndimor në Komisionin e Jashtëm të Bundestagut Gjerman Boris Mijatovic thosë se kryeministri i Kosovës Albin Kurti dhe presidenti i Serbisë Aleksandër Vučić duhet të ulen në tryezën e bisedimeve për shtensionimin e situatës në veri të Kosovës. Nuk ka asgjë të lehtë, por shumë punë. Kryeministri Albin Kurti është zgjedhur me shumicë absolute mbi 50% të votave. Ai sigurisht është në gjendje të zbatojë atë që ka premtuar, dhe tani nuk mund të tregoj kompromise në një koalicion. Zotë kurti është i përkushtuar për pun dhe dretësi dhe përpron në këtë dretim, tha me disë të tjere që a i gjatë një interviste për doj që e velen. Raportu e si Gjerman thot se presidenti Servu që duhet të përbalat me forësat e tjere vanëshqise dhe nacionaliste në vënd dhe të filloj të përmbusha të për qëka është rëndë akord. Sigurisht që asociacioni komunave me shumit serbe duhet të realizuar dhe a i është një sfit për të dyja palet, ka një sugjerim shumë të mirë nga fondacioni Friderish Ebert, ka shumë modelet të tjere se si të zbatojt një shëqat komunash, Do të buqë që tani po fletë sërish për autonomi, nuk mendoj se është toni duhur. Ne si bashkësin dërkomtare duhet të jemi të kujdeshëm që të dyja palët të, të qëndrojnë në tavëlin dhe të mëzgjua njëri tjetërin me këmpë në ndryet shtoja i. Sa i përket para e për sankcionëmi, a e të vishta se përendimi nuk duhet të vëpërëj më shumë si lojtarë në këtë situatë. Ne mund të mbështesim situatën me shkëmbime diplomatike, por gabojm kur ndurhym në politikë dhe bëhemi aktor politik në terren. Ky është një problem që haset edhe në Bosnë dhe Hercegovinë, siç mund të shohim nga zoti Schmidt, shtoi ai.